السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولي تايرس بربورا كان بردور كتا مولي برد بب برد بلوت قرو ايرا ايكا لبيس كراهت مولي تايرس هذا بوشتشت بلوت قرو ريتاش نيتاني دي كان مار ذا برودن متريم انرجي اكولوجيكا انرجي بابا صويا ذا دامه prej malit edhe rrymave aerore prodhojnë rrymën kurse prej detit I marrin ushqimet, peshqet e lloj-llojshëm fe bi eje ala i rabbikuma tukadhiban e cilat prej dhuntive të Allahut ju I përgënjeshtroni subhanallah shikoni çfarë pyetje interesante parashton Allahu I madhreshëm cilët dhuntit të Allahut I përgënjështoni. Krej që ka kemi na, është dhuntit e Allahut. Ajna I ka dhonë dhe ajna me të në ka gëzu. Dhe ligjet fizike që gjistojnë në gjithësi, janë pre Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe si pas tyre, ne e zhvillim jetën tonë. Dhe pas taj, harem të frëndojmë Allahut. Dhe I përgënjështojmë të dhuntit, ose atribujmë vetë vetës, ose I mohojmë të rësi. Andaj Allah I madhreshëm në thot e cilës për dhuntive të Allah të përgënjështroni. Nëse ne jemi frandruës në dhuntive të Zotit dhe madhrojmë Allahun me adhurime në gjamiat e tia, atëherë jetën këtë botë e kemi të kanëshme dhe të mirë dhe jetën e varit, si që janë të vareza afër se gjamie, dhe kemi të kanëshme dhe të përgatshme dhe normalisht jetën pas varit gjithashtu edhe më të mirë. Ama ai që I përgënjështon dhuntit e Allahut, I mohon të mirat e Zotit, dhe nuk e frandron atë me adhurim e përkushtim, sigurisht se ai ka me du jetë e vështirë në këtë dynja, e vështirësia ka me për cilat e në vërë, edhe më zvetë se shka ka me e përjetuaj pasaj pas rinjallis kur detë për Allahut subhanahu wa ta'ala.